Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë kritikuar sërish qeverinë e Albin Kurtit, duke thënë se kryeministri i Kosovës me planin e tij për të hapur urën e Ibrit, por rrezikon ushtarët e misionit paqëruar të Stërkforit, duke përfshirë edhe ata amerikan. Në një intervistë për radion Europa e Lirë, Jeffrey Hovenier, ambasadori amerikan në Kosovë, deklaroi se hapja e urës së Ibrit rrezikon të përshkazojë tensionet në veri. Arsye se përse kemi kërkuar që të mos hapet ura Ibrit është sepse veprimet të tila shtojnë kërcenimin e mundshëm për përshkallëzim të tensioneve dhe dhunë në veri të Kosovës. Kjo dhunë mund të prek komunitetin lokal, por gjithashtu edhe ushtarët e NATO-s që po punojnë për të ofruar paqe dhe siguri në Kosovë. Ne i marrim shumë seriozisht këto veprime që ndikojnë në sigurinë e ushtarëve amerikan që po punojnë për të mbështetur Kosovën. Kemi disa muaj që i themi Prishtinës zyrtare, mos e ndërmerrni këtë hap tani. Ambasadori amerikan në Kosovë deklaroi se qeveria Albin Kurtit ka sfiduar qeverinë e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në një kohë që Kosova thotë se është vendi më pro-amerikan në botë. Jemi sfiduar nga kryeministri Kurti dhe qeveria e tij. Cilësia e partneritetit nuk është ajo që ne do të dëshironim dhe kjo për shkak të veprimeve të njëanshme. Këtë nuk e them vetëm unë. E tha edhe zëdhënësi i Departamentit Amerikan të Shtetit javën e shkuar, i cili u shpreh se Washingtoni është i shqetësuar nga këto veprime të njëanshme që vënë në rrezik atë që ne kemi krijuar për Kosovën. Diplomati më i lartë amerikan në Kosovë nuk pranoi të komentonte nëse Washingtoni do të sankcionojë Prishtinën zyrtare, por ai deklaroi se Bashkimi Evropian e ka bërë të qartë që po e mendon diçka të tillë. Jeffrey Hovenier akuzoi qeverinë Albin Kurtit se i doqi mundësinë Kosovës që të andarsohej në Këshillin e Evropës, pasi nuk përmbushi kërkesat e aleatëve ndërkombëtar që përfshinin edhe shqyrtimin e statutit të themelimit të Asociacionit të Komunave me shumicë serbe nga gjykata kushtetuese e këtij vendi.